Vetëvendosja është përgjegjësi kryesor për gjuhën e urrejtjes e cila ka qenë në zgjedhjet e fundit. PZOP-ja tregon që në 19 raste vetëvendosja është konstatuar që ka përdorur gjuhë të urrejtjes ndaj kundërshtarëve politik. Problemin e këtyre zgjedhjeve, domethënë përpos ndikimit prej jashtë që kemi pasur dhe mungesës së dijes, përgatitjes dhe kapaciteteve mu përballë me çka të vjen prej Rusisë, prej Serbisë, prej Kinës. Na e kemi edhe një ndryshim të qasjes së të bëmit politik në vendin tonë. Dhe në këto zgjedhje na kemi pas vizione strategjike të partive politike që duke përdorur gjuhën dehumanizuese dhe gjuhën e urrejtjes me i fitu zgjedhjet. Dhe kjo është e konstatuar në raport, është e konstatuar me statistika, me vendime të PZOP-s. Pra, normalisht na duhet me përmend qartë edhe me thonë troq. Vetëvendosja është përgjegjësi kryesor për gjuhën e urrejtjes e cila ka qenë në zgjedhjet e fundit. Jo pse po e thonë me këto, po e thot PZOP-ja. PZOP-ja tregon që në 19 raste vetëvendosja është konstatuar që ka përdorur gjuhë të urrejtjes ndaj kundërshtarëve politik. Pra jo një rast, jo dy, 19. Është partia me mas shumë të dënime për gjuhë të urrejtjes. Dhe njerëzit të cilët janë dënuar nuk janë njerëzit të zakonshëm. Janë struktura më e lartë e partisë. Pra është dënuar Albin Kurti, është dënuar Glauko Njufca, është dënuar Donika Gërvalla, është dënuar Fitore Pacolli, është dënuar Albolina Haxhiu. Pra, gjuha e urrejtjes e ka një emën në vetëvendosje. Burimet e gjuhës të urrejtjes në vetëvendosje e kanë këtë. E në gjuhë të urrejtjes parti tjera mas janë nisin me thonë. LDK është një rast i shpërndarjes së një informacioni në të cilën njëna prej kandidatëve për deputete ka shpërndar një video ku Albin Kurti portretizohet si Hitleri. Nuk e ka kriju, po e ka shpërndar dhe LDK është dënuar me 20.000 euro. Është një vendim për gjuhë të urrejtjes për LDK-n. PDK-ja si parti prej kandidatëve për deputet nuk e ka asnjë dënim, AK-ja i ka disa, 4 ose 5 nëse nuk gaboj. Pra, e kemi vetëvendosjen me mas shumti, AK-ja është e dyta, partia Lëvizja për familjen, po ashtu është ndryshuar me disa herë, duket 6 herë ka qenë edhe ajo e ndryshuar për gjuhë të urrejtjes, kryesisht për mesazhet kundër komunitetit LGBTI+.